Teren, në komunat, në shumit serve, me cerat keni kontakt? Po, situata është e tillë që tash këtë moment, në veçanti në këtë muaj, në prej fillimit muajit, nuk ka ndonjë pagesë të tillë i cila deri tash ka qenë ose është bërë me dinar, por tash nuk ekziston për ata të cilët kanë mbetë në atë zonë të marrjes e dinarëve shtu më shumë në mënyrë direkte. Kur thon këtë, më shumë ti janë ata të cilët e përdorin pensionin, të cilët në veçanti po jetojnë në do rajone pak pasive, si kur për shembull në vende tjera të Kosovës, dhe në veçanti ata të cilët nuk janë gjendje që të shkojnë vetë që të marrin pension dikun në ai vend tjetër. Duhet të kuptohet aty që ka pas një periudhë me të cilin një numër konsiderueshëm të përdorusve të atëherit, tash mund të thuhet atëherit, bankës komerciale, të cilët në mënyrë automatike ose gjysmë automatike kanë kaluar në NLB, e cila është zyrtarisht është banka licencuar, banka ose është banka e cila ka vlerë bankën komerciale dhe në atë mënyrë një është krijuar një mundësi më lehtë sa i përket transferimit të them të gjithë llogari për një anë anë tjetër, por megjithatë këtë pavarësisht ato në një numër të konsiderueshëm siç thash të klientëve, prapë ka met unë kisha thonë një grupacion i cili është më e dishme në aspektin ku ata persona të cilët në radhët para dhe kjo shkon si një formulë zakonisht shkon në ata të cilët e kanë një gjendje më të keqe, zakonisht janë më së paku informuar sa i përket ndryshimeve të tilla dhe këtu sikur me traditë që kemi po ndodhet edhe një herë. A që të kuptohemi, sa i përket një veprim i tillë dhe nga aspekti të bankës qendrore, kërkush dhe une personisht, pasi që nuk kom pas informacione para se jam marrë në Kosovë, kom qenë atë javë në Washington, dhe kur erdha, ose më mirë kur lexova që një gjë e tillë ka ndodhur, prej momentit kur erdha, shkova së pari të takoj guvernatorin Ismaili, mos gabosha, dhe e kom pas për herë të parë kom pas çat dokument dhe unë analizova, lexova, takova kryeministin pastaj dhe ai si dokument normale që as kush prej nesh nuk mund të kundërshtoj dokumenti si i tillë. Por ne kemi një breng shumë të madhe cilje është se përket afatin të themë shtu, ose mos krimin e musit të afatit për një përgaditje dhe një, si me thonë, fushat sensibilizuset, të cilja do të mundon të që ata persona, që i përmendë pak më herët, do të kishin pas një shans korekt që ta marrin informacione së pari dhe e dyta që ta hapin ndoshta rrugë alternative, ku do thotë a është hapje gjirë llogaritë në NLB ose në Raiffeisen ose diku tjetër ose çka do çdo veprim cili do tjetër mund të kishim pas. Kjo është brenga jonë kryesore dhe normali për jetë takimi që kom pas me zotrin guverner, pastaj me zotrin kryeministër, unë e njëjtën brenga kom shprehur dhe tek kryeministri. Një moment dhe për herë të parë atëherë u përmend atë fjalë të një periudhë tranzicionit, saktë, si jena nevojitet. Dhe tash dhe sot ju vetë keni përmend, nuk e kom pa ndonjë dokument i cili është përmbajtja të themë shtu ato 10 pikave të cilët sipas me dhe një prej tyre më së paku duhet të ketë një periudhë bile 3 mujor ose 6 mujor të cilët e mundëson ata klientet përdorusit benefitus që ta drejtojnë atu ku duhet dhe të respektojnë regulorje për organet tjetër të sigurojnë që beneficione vinë ose mërinë, arinë deri në adresën e duhur. Dhe kjo është brenga, jo vetëm brenga ime, por brenga të gjithë qytetarëve dhe politikantëve kështë thonë. Dhe u kriju një, të themë shtu, ma shumë një tension social, se sa ndonje tension politik, për të cilin një vetë keni përmend, është politika ose diçka tjetër, kjo mund të debatojmë, por
Megjithatë, atë impaktin e parë, të cilit e kemi pa këto ditë, ka qenë negativ. Kjo nuk do thotë që nuk mund të rregullohet. Kemi kohë, nuk është tragjike, por duhet të rregullohet shpejt, që të mësohet një afat i cili do të kishë mësuar të klientëve që ta marrin një rrugë e duhur dhe që ta në fund